Dy vite pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit, që shëmbi spitalin e Kurbinit, banorët e këtij qyteti ende nuk kanë një qendër të re shëndetësore. Punimet për spitalin e ri janë në proces, ndërsa 70.000 banorët detyrohen të udhtojnë drejt Lezhës ose Tiranës për të marrë shërbimet. Ana sipër ka filluar la. Kan bodë gropa, i kanë lënë aty, na e marrë. Spitali 30.000 banorë pas spital. Logjikë të shteti gimin e ose jonë zbonët. Do t'i bëjmë, do t'i bëjmë. Njerëzit thënë për shatra, halas, nuk plëtson me këto që e në bëjmë këtu. Të vizitur? Në Lezhë, Tiranë, privat. Laçi s'ka spital, për e ka provizorisht atje më tanë, po këto po nërtohet. Ka munguar jashtë masë spitali, me kanë munguar edhe shërbimet e tjera, po problemi është se në kena kalu një traumë të madhe, tërmeti, pandemia. Qershori i vitit 2021 ishte afati përfundimtar i përcaktuar për hapjen e spitalit të ri në Laç, por me ritmin e deritanishëm të punimeve, duket e vështirë që spitali të jetë gati brenda këtij viti.